Nisma e Kryeminisit Rama për platformën e bashqeverises me ty për Shqiprin që duam, konturohet ashmoj edhe në formën e një drafti. Pas sugjerimeve që njërzidane, shpreu në statistika se tre sektorut ku qeveria duhet të përqëndroj më shumë vëmondjen, ishë indrecia, administratat dhe arsimi, Kryeminisit Rama këtë hermir për e kritikat dhe sugjerimet për organizimin e platformës hapur të konceptuar për ti si komunikim dhe ndërve primë qytetarët për të dëgjuar në kohë reale për qështet e aktualitetit politik dhe qeverisës. Në linkun Shqipria që duam, qytetari mund të adresoj sugjerimet duke përzjedur fillimish ministrim për të cilën adresohet dhe institucionin në varsitë të saj, apo qarkun dhe institucionin në varsit të ti. Rama thot se qeveria e re do të jetë në një koalicion real me njërzit e zakonshëm për të rëzuar bashme sa të munden muret të qore dhe shurde të godinave të shtetit që nga bulevardit tiranës deri në gjdo skaj të vendit. Për të indasive politike duke i konsideruar sfida të Shqipris, Rama afton socialisët dhe demokratët të bëhen pjesë e sugjerimeve për të luftuar korupcionin, evidentuar të psijinta apo parazitët e gjdo nivelli, duke i goditur me zero tolerancë dhe nëzitur zitjen e ndërshme të problemeve komunitare apo vetjaket të kujdo. Paralelisht me plocimin e draftit, Partia Socialiste vion turin 30 ditor të dëgjesave publike në përrethe.